Atere, do të fokusëm i tani të këzgjidhjet lokalet 14 majtë, por të kampi i majtë, të kandidatët për kretar bashkjet të parti socialiste. Sikur se kemi thënë dhe është njoftuar që të shtunë ndo të zyrtarizohen, kandidatët e Parti Socialiste për kretar bashkje për të 61 e një vendit. Bashk me Eksuela Shion, gazetare në Juro News Albania, do t'i silën dhe njëherë në vëmëndje se cilët janë kandidatët. Disa për e tyre rikonfirmojnë për një mandat tjetër, por disa janë të rinjë. Eksuela Mirser, dhe nisi me qarku në Tiranës. Mirse Gjeta Bruna, asë si që the edhe ti, të shtunën, dy ditë për para se të përfundoja fati ligjorë në Komisionin Qëndror të Zgjedjeve për Partit Politike, në mënyrë që të dërgojnë të gjitha listat për kshilat bashkjak, por edhe për kretar e bashkive në 61 dhjetë bashkite vendit, organi më i lartë në partinë socialiste, kryesia do të blidhet paraditën e së shtunës, për të dhëmë vullën e fundit në fakt edhe të gjithë emrave sa i takon kandidatve për uh, kryetarët e bashkive. Si që kemi për në fakt edhe i gjatë muajve të fundit, partia socialiste duke të do të shkoj me një formacion, pjesa më e madhe do t'i besohet një mandat tjetër, pra uh, pjesës më të madhe të deputet të uh, ndjes të kryetarët e do t'i besohet një tjetër mandat, bëhet fjalë për 25 deputet, uh, ndjes 25 krye bashkjak të cilët pritet që të rikë kandidohen. Do doja që ta njësni me qarku në Tiranës, si cilë është edhe qarku më i madhë, sa i takon edhe shtrirjes uh, geografike për sa i uh, takon popullësis, janë 5 bashki në qarku në Tiranës dhe rikonfirmimi është në uh, uniform në të gjitha bashkit. Në Tirana, Rion Velia, në Kamë, Zerakip Suli, në Kavaj, Redian Kra, Krali në Vorë, Blerim Shera dhe në Rogozhin Edison Momolla. Nuk do të ketë asnjë ndryshim në qarkun e Tiranës, do duhet të kalonin në Elbasanit. një tjetër qark, ato të Elbasanit. Sa tjetë gati, do doja të theksoja se në qarkun e Elbasanit do të ketë disa ndryshime, bëhet fjalë për tre të tilla. Uh, Bashkja më rëndësishme i qarku, të Elbasani, do të ketë të njëjtin kretarë, uh, rikonfirmimin kretar, gledia e Gledian Latjes, në bashkin e i uh, ribesohet kandidimi Arif Tafanit, në Cërik Andis uh, Salës, ndërko në Gramsh, uh, pritet që një deputet i kuvendit të Shqipëris, në ratë të Parti Socialiste, Besian Ajazi, cili është zjedur deputet në qarkun e uh, Elbasani, të kandidoj për bashkin e Gramshit, është vendlindja ti, uh, mm -hmm pritet jetë një nga dy deputetet në total të Parti Socialiste që Kriministri Rama i ka dhënë të drejten për të kandiduar pasi duhet tënë se ka qenë shumë kritik nda i deputetve pasi ka patur një kërkes të shtuar nga në e tyre për të kandiduar në Uh, krye të bashkive për uh, duke mbrojtur partinë socialiste në zgjedjet e 14 maj. Ndërko në bashkine Librashtit, uh, pritet që uh, të kemi një kandidat të rinë, nuk do të kemi rikonfirmim të kryet bashkja kut aktual, dhe gara është mes e kurtit dhe Mari glendishës, do të jetë partia socialiste dhe kryesia që do të vendos ditën e shtun se kush prej një prej uh, kurtit apo dishës, do të jetë edhe kandidati se listë roz në bashkine Elbasanit, ndërko në prej njës kemi rikonfirmim, nuri Belban dhe shkoj me një alternativ të re në Peqin me bukurosh maqin, ndërkohë do dohet kalonim të këberati në një qark tjetër, ku pritet të ketë edhe në këtë qark disa ndryshime, edhe pse jo të më dha, Qerku i Beratit ka në total 5 bashki, ku bashkia e Beratit do të ketë rikonfirmimin e Ervin Demos në Policjan Adriatik Zotkaj dhe në Skrapar Adriatik Me. Ma ndërko në pikpyetje dhe po diskutohen edhe gjatë ditve të fundit bashkia e Kucovës dhe bashkia e Udhës Vajvërgore pra e Dimani. Pra në Kucovë dhe, dhe në Dimal, apo urën vajgurore, do kemi, uh, të kemi figurat të, të reja që po diskutohen, pra ja në pikpujetje uh, kërëbashkjakët aktual. Okay. Do dohet kalonim tek qarku i Dibrës. Në fakt, për para se të ndodhë edhe situata më e re kriuar me kërëbashkjakun e Bulqizës Lefter Alla, Partia Socialiste duket që i kishtë në bëllu logarit me, me qarku dibre, në, në Dibrës, pasi pa. nuk do të uh, kishte... Uh, uh, figurat të reja, të pak të në të kësaj force politike, do të kishim të njëtë figura, por uh pak dit më parë, arestimi nga spak i lefteralës ka bërë që partia socialiste të gjejë gjatë këture ditve një figur të res sa i takon në qarku të dibrës. Në qarku në dibrës, drejtuese politike, është zëvëndës kërë ministra dhe njërësh ministra e infrastrukturës dhe energjisë Belinda ka Balikur. Ko, ka vetëm pak ditë kohë, pasit pak të nga informacionet që unë kam, po. lefterala të pak të në sondajit e brëndsh që partia socialiste ka kryer për të gjitha bashkit, rezultante dhe kishtë një mbështetje të lartë, të 65% të pak të nga informacionet mm -hmm. që unë dhe do të rikonfirmoj, por situata e fundit ka bërë që socialistët i bëjnë logaritë shpejt gjatë këture ditve për të gjetur një figur të rej që do të dalim për para banorve të bulqizës për të marrë një tjetër mandat. Ndërkohë në peshkopi kemi Rahim Spahi, unë i cilë e zgjedhur në 6 mars, pra prej një vitin në Klos, Ilmi Hoxën dhe në matë agronë Malaj do duhet të kalonim tek bashkia tek qarku i vlorës, një qark shumë i rëndësishëm duhet të dhe duhet dhe qarku që do pësoj më fa? shumë ndryshime. Mm -hmm. uh, nisi me bashkin e vlorës, uh, sigurisht që Dritan Leli nuk e kam bështetje në Parti Socialiste, kjo nuk është një gjë e re duhet të thënë, ka dukshme, e dukshme, gjithë kësa e periude. Ndërko, uh, interesant është të sjeldja në qytetin e vlorës të një vlonjati, cili është diplomat, bëhet fjalë për uh, ambasadorin e Shqipëris në Emiratet e Bashkuar Arabe, Ermal Dredha, pritet që ti besohet kë emër. Do dojtë që ndroja pak të vlora pasi edhe në mbledhjet e grupit parlamentar që Kryeministri ka zhvilluar me um, deputetët, kritikat më të kanë shkuar për këtat fundit nga adresuar nga Kryeministri Rama, pasi ka patur një kërkes të vazhdueshme të deputetve Parti Socialiste të këti qarku për të garuar dhe për të patur në bështetin e Kryeministrit për kërëtar bashkije në vlorë, por uh, të pak të naburime që në kemi Ermal Dred dhe apritet të jetë kush, edhe a i... Kushe, kemi si informacion kushe ka qënë deputetet të cilët do donin? Kanë uh, kan qënë thuaj se uh, pjesa me madhe e uh, deputetve aktual që janë në qarkun e, e vlorës nga partia socialiste, mm. nuk do doja të përmëndja emra, edhe pse uh, i di një pjesë të tyre që kanë shprehur dëshirën, por uh, duke të se uh, edhe insistimi i kreministit Rama për të vjuar punën e tyre në terren dhe... Ka da shërthien deputetet, po. të mos në Ndërko, Pozicion. pritet që të kemi ndryshime në Selenit, po. nuk do tjetë të kretari aktuali bashkis, në Delvin kemi rikonfirmimin e Majlin Dajqilimit, edhe në finisht të bashkjakut aktual Kristo Kicho, në Himar po ashtu të Jorgo Goros, ndërko në Konispol do të kemi një ndryshim, pritet që shefi financës në bashkin e Konispolit jetë edhe kandidati i Parti Socialiste mm -hmm. në këtë bashki, ndërsa në Saran do të kemi një si përmarës, një biznesmen, do të jetë Olti Çaçi, i cili do të jetë figura e Partisë Socialiste për zgjedhjet e 14 majit. Do do të kalonim në qarkun e Korçës, si qarku i Tiranës edhe i Korçës është një qark i cili nuk do të ndryshojë, drejtuesi uh, politik i saj është uh, ministri uh, Niko Peleshi dhe në të gjashta bashki do të kemi njëri konfirmim, duke njësu nga korë me ame filo në koloni e rionisaj, devol Eduard Duro, Malish Gëzim Topqiu, Pogradec Ilir Gjakoli dhe në pustec uh, Pali uh, Kolevski. Ndërko do doja të kalonim në qarkun e fjerit edhe në këtë qark uh, Nuk do të ketë shumë ndryshime, por Me mëti është vetëm Bashkia e Patosit. Bashkia e Patosit, por po ashtu në pikpyetje dhe pritet ndoshta që ditën e shtunë të vendoset dhe përfundimisht që është dhe kryesia për bashkin e divjakës, a i takon Fredi Kokoneshi, do të kemi një rikandidim të Armando Subashit, në luksh një pashut e Selda Seldasefës, e cila sërish ka ngaruar për partinë socialiste në zjedet e 6 marsit vidit kaluar, zjedet e pjeshme, që unë bajte në disa bashki. Ndërkohë, pikpyetja ka qënë edhe bashkia Malakast, rëspakt në deri ditën e djeshme, kur pas mletjes grupit, kreu i grupit parlamentar socialista Ulan Balla, deklarojë se partia socialiste do të shkoj me kandidatin Qerim Ismailaj, që është edhe kërëbashkjaku aktual i Malakastrës. Ka patur për pyët nga nga gazetarëve për pues, shkak mm, edhe të akuzave të spak dhe fshejes në formularin e dekriminalizimit të një procedimit. Por nuk ka një dënim, ka thënë, no, nuk ka një, një ka një dënim në, në, në Greqi për Zotin Ismailaj. Ndërkohë në Roskovet do të shkojnë me Majlinda Bufin, do të atë kalonim në qarkun e Gjirokastrës, edhe në këtë qarkë nuk do të ketë ndryshimet të mëdha nga 7 bashki, vetëm në bashkin e Libohovës, do të kemi një kandidatë i është prezentuar pak ditë më parë nga drejtuesja politike, Ministrja e Mjedisit dhe Turizmit Mirela Kumbaro, dhe bëtë fjalë për Leonard Hiten. Ndërko, në 6 gjashtë bashkite tjera, duke njësur nga Gjirokastra, do të shkoj me Flamur Golemi, në Tepelen Tërmet Peqin, në Dropull Dimitraq Toli, në Këlcyr Klemen Doni, në Memalia i Gjole Guci dhe në Përmet, Alma Hoxha qarku i Durësit, i cili ka tre bashki, në bashkin e Durësit do tjetë sërish e njëta mm -hmm. uh, kërë bëhet fjalë për uh, Emiliana Sakon, dhe po ashtu uh, bashkja tjetër, bashkja e Shijakut, uh, Elton Arbana, janë dy kërë që janë vlerësuar duhet të nëse s'jelë në vëmëndje uh, Bruna uh, edhe nga kërë Rama sa i takon rindërtimit, lëvdatat e ti mm -hmm. të paktën për uh, Zotin Arbana, por edhe për Zonjën Sako sa i takon e curisë uh, uh, të gjithë procesit të rindërtimit për shkak të tërmetit të, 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 të 2019-ës. Në pikpyeti është bashkja e krujës, pritë e që Artur Bushi, të mos i besojt një tjetër mandat, dhe nga informacionet që kam paracitin e ti në spak pak ditë më para apo për ishte uh, përzgjedu, ishte vendosur komë më parë, një e uh, tjilë. Të pak të nga ngana e Parti Socialiste a në një sërë sondajesh duhet të, të brëndshme për përsesilin prej kandidatve uh, potencial, por edhe për kërëbashkja këtë aktual dhe uh, pritet që Partia Socialiste të shkoj me uh, kryetarin e Parti Socialiste në kryë, Redon Roshi uh, është një kandidat potencial mm -hmm. por uh, zhvillim jo domosdoshmërishtë uh, <të> thirja së fundmi nga spak e zotit Artur Bushi ka të bëj edhe me zgjedjen e Parti Socialiste sa i takon... Kalem të ka, akon, pondr, në... qarku tjetër dhe këtë qarku tjetër, tjetër është i shkodrës? Po, përsa për e përket sondajëve e kësjole, sondajët kryen brënda partisë, le temi, e, ku votojnë antarësia, votojnë deputetët, si kryen këto sondajet? Sondajet kryen nëse cilën prej bashkive me uh, antarësin e parti socialiste, mm -hmm. apo mund të jetë në zjedjet e uh, selisë rozë duke e shtrir edhe më tejnë bështetjen që mund të ketë ke elektorati, por kryesisht tek, uh, tek antarësia e parti socialiste. Janë sondajet të brëndshme që asë njëherë në fakt duhet të nuk janë bërë publike, por uh, zoti Rama, por dhe zyrtarët të tjerë të selisë rozë i ka një matës shumë të mirë uh, për uh, të par e curin e njërit kandidat e apo kandidatit tjetër dhe për të mësuar dhe për të patu një impakt se uh, cili është mendimi për një kandidat të caktuar në një bashki të caktuar pasi duhet të ndë e anë 61 bashki dhe do shta vëmëndja edhe krye socialistit por edhe zyrtarve mm -hmm. të tjerë nuk mund të jetë e këtë gjithë. Atër, emi të qarku i shkodrës, në qarku i rëndësishëm, Do të ketë vetëm dy ndryshime në qarkun e Shkodrës, është Benet Beci, është deputeti i dytë dhe i fundit nga na e Parti Socialiste që pritet lë mandatin e në në kuvënd dhe të garoj në bashkine vetëme që socialistët nuk kanë mundur kur dhe në më tani që ta drejtojnë në Shkodrë. E kemi parë gjatë gjithë muajve të fundit Zotin Beci, cili shëqëroni dhe drejtuasem politike në qarkun e shkodrës për uh, fushatën e cila duke cë edhe pse zhurtaristës ka njësur uh, edhe takime duhet tënë, ndërkonë në fusharës do të shkojme të njëtin kandidatë, është Frant Tuci, në malsinë e madhe Tonin Marinaj, në puk Gjon uh, Gjonaj, ndërsa në vaunë e dejës uh, do të kemi Kristian uh, Shkreli, një figur të re në këtë bashki që pritet të ti besohet kandidimi sa i takon Parti Socialiste në qarku në Shkodrës dhe në bashkine vaut të dejes. Kemi dhe dy qarqjet e fundit, është qarku i Kuksit, i cili përbëhet nga tre bashki, ku në Kukës dhe në Tropoj, pritet që të kemi rikonfirmim respektivisht të safet gjicit në Kukës dhe të uh, regjë biberit në Tropoj, ndërsa uh, pritet që kërëbashkja këtë aktual Liman Morina Anhas të mos i besohet një tjetër mandat dhe figura e rejë socialistëve pritet të jetë halit mulaj. Qarku i fundit është qarku i lejës nga tre bashkit, pak të nga informacionet që unë kam deri më tani, Partia Socialiste pritet që të shkojë me të tre kandidatët që janë aktualisht në grafik dhe janë kryebashkiak, pra në Kurbin Majlinda Cara, në Lezhë Pierin Dreu dhe në Mirdit Ndret Zdedaj, edhe pse ky fundit nuk ka dalë pozitivisht mirë në sondazhet e Partisë Socialiste, duket se socialistët nuk kanë zgjedhur një figurë tjetër. Megjithatë, do të jetë kryesia e Partisë Socialiste, ajo e cila të shtunë do të vulos edhe të gjithë kandidatët që përmendën pak më lart, por edhe ata që janë në pikë pyetje, nëse do të besohet një tjetër rikandidim apo do të gjendet një figurë tjetër. Kësila të falendere shumë për këtë panoram të plot të të gjitha bashkive, se si do t'jen kandidaturat e Parti Socialiste për të gjashet e një bashkite vendit për të 12 qarqet. Falendere të kësila.